Porti Durrës është kthyer një atraksion turistik për turizmin e kroqerave, kjo fal dhe vlerë të mëdha arkeologjike që ruhen në toka dursake. Sipas informacioneve të marra nga autoriteti portugal, gjatë sezonit veror të këtij viti janë ankoruar 9 kroqera dhe anije luksoze me rreth 5205 turistë gjithsej. Thuajse i njëjti numër me turistë që mritën gjatë vitit 2014. Deri në fund të këtij viti është programuar mbërritja edhe 5 kroqerave të tjera, me rreth 2500 turistë të tjerë në bord, që thuajse shtojnë numrin e turistëve me gjysmën e sasisë së turistëve të ardhur në vitin e kaluar. Turistët që sapo prekin Bregdetin Dursak ndeshin kushte mjaft të mira udhëtimit drejtësive arkeologjike. Menjëherë pas ankorimit të anijeve turistike në kalatat qendrore të portit, udhëtarët nisin për shëtitjet organizuar në Tiranë, Kruj, Durrës apo Berat, ose vizitojnë individualisht qendrat muzeale dhe arkeologjike të qytetit bregdetar. Numër më të madh të turistëve, afro 4600, e ka sjell kroqiera Thomson Majesty, e cila është ankoruar 3 herë në portin më të madh të vendit, ndërsa 300 turistë të tjerë kanë zbritur nga kroqiera Ocean Majesty. Veliera Sea Cloud dhe anija luksoze Variety Voyager në 5 lundrime drejt Durrësit kanë sjell 300 turistë ritar gjithsej, duke filluar nga dita e mërkurë deri në fund të muajit tetor në portin e Durrësit. Pritet të ankorohen dhe 5 kroqera të tjera. Vitin e kaluar në Durrës mbërritën 16 kroqera me 5692 turistë gjithsej. Këtë vit, sipas shifrave paraprake, ky numër pritet që të arrijë në 7705 turistë gjithsej.